je njoft Po, ma po. herët me Hashim. Bejram, Buja, Hashime, veç këta që janë konë Zvicrës si kom gjotë. Ato që kënë Zvicrës në si kom gjotë. Po Hashimi nuk llogaritet që kjo e Zvicrës. Ja, la Zvicrë, ku edhe në Ragner një vë, ma vënë tani. Po ka mujt me kon. Po ja, her pas pjesë here, po- ndërmu, ja, pjesë ndërmuese ku A, është tani. a ka pas aksione Hashimi para? Tash mujna me thonë qatë dona, di këta se ka pak edhe për rejnë, po njerë Sami Lushtaku ja ka thonë një orë me gjuhë në unik edhe për pjesë vetëm ka thonë me gojtë vetë, as për pjesë ka gjuhë. A mund është me të thonë, sinqerisht, a ka bo diçka të mirë LPK-ja, sipas teje? Po, ka uzurpu që kërë. Kjo është e mira që ka Kjo bo. më e mira që e Po individ mrena Ja, LPK-s? po, kanë uzurpu që kanë, sepse një 80% të ushtarëve kanë qenë LDK. Po tani ja kanë uzurpu kryt edhe që kanë uzurpu atje kryt, po kon tani kanë uzurpu që kanë. Po mirë, po lufta tash kur kon nuk ka pas LDK, ka pas UÇK. Ja, po pra dhe jo problemi, janë konë ushtarët LDK. Këtë ushtarë 80% janë konë LDK. Kanë qenë më herët LDK. Ja, LDK dhe ushtarët ata kanë thonë na LDK, na dojna me luftu, tani këta luftën më të madhe kanë bo me fotografinë e Ibrahim Rugovës nëpër shtëpia. Unë ishin me jek pjesë bën këtë fotografia e Ibrahim Rugovës. Këtë otat nëpër Drenicë kanë pas. 2 vjet kanë bo dhe e kanë jek fotografitë. Nëpër tana otat. Ki fjalën gjatë luftës. Gjatë luftës. Gjithë e kanë jek fotografinë e Ibrahim Rugovës. Çdo hot. Bili ka pas burrë që i kanë thonë këta kallëm hotën se jek. Ju koni plak ja ka dhe qitë shkrepë, kallë ju ka thonë, kallë. Çfarë për këtu, tas bëks ta ka thonë. Je kon ti aty. Po vallaj, në Katër, na gjujt i shkrep se kallë, A fotografinë se? a fotografi se jekit. Një plak Katër. Po ti je kon me këta? Ja, ma, që unë u qova me ecë, po një kom ushtar, se unë një kom ushtar. Apo kupton? Po ata komandon të atën, thëshin me jeka, i tha se kallë çfarë jeka. Kur i kallzova në kush jam, tha ktheu. Ai bloku. Ai bloku, tha ktheu ti, kallzova unë jam thash një për Halil Bajraktarit, ktheu tha se që tu një kushëri tyne u vro me babgjyshin tem edhe ku turpëroi babgjyshin tem. Okej. Ktheu tha këtu, tha që pa jetë edhe unë u ktheva. Edhe ti prej atëherë i ke met besnik. Ja, unë e kom nej, një Presidenti problemi, Rugova. jo, unë e kom respektu kushtetutën e Kaçanikut. Ne kemi pas një organ zyrtar ligjor që e ka pas emrin Kushtetuta e Republikës Kosovës dhe u kon i vetmi organ juridik ose i vetmi u kon letër juridike që e ka rregullu edhe formimin e ushtrisë, edhe formimin e njësive policore dhe ushtarake dhe gjitha, dhe unë e kom respektu dhe i kom çu, ja kom çu edhe në Likofs, në thësha me në bedjem se që kjo është organi ma i lartë i kushtetutës, Kushtetuta e Republikës Kosovës, ata thëshin me refshije prapanicën me këto, ani veç tani kur keni mi lypi, thëshin. Sepse sikur të kishim marrë na kushtetutën dhe të kishim punuar në bazë kushtetutës, të kishim formu gjykatën ushtarake në bazë kushtetutës, sot s'kishim me pas këto probleme që i kanë ata tjerë. Po, sa i përket krerëve të shtabit përgjithshëm për shembull, je njoft Po, më to. herët me Hashim. Bejram, Buja, Hashime, veç këta që janë konë Zvicrës si kom gjotë. Ato që kënë Zvicrës në si kom gjotë. Po Hashimi nuk llogaritet që kjo e Zvicrës. Ja, la Zvicrë, ku edhe në Ragner një vë, ma vënë tani. Po ka mujt me kon. Po ja, her pas pjesë here, ndërmu, ja, pjesë ndërmuese ku është tani. A ka pas aksione Hashimi para? Tash mujna me thonë qatë dona, di këta se ka pak edhe për rejnë, po njerë Sami Lushtaku ja ka thonë një orë me gjuhë në unik edhe për pjesë vetëm ka thonë me gojtë vetë, as për pjesë ka gjuhë. E vërtetë o kjo? Ta të thonë qatë dojnë, po kjo është e vërtetë. A ka pa diçka të mirë Hashim Thaçi kanë? Unë ta spjegova, kanë uzurpu që kanë. Ekskluzivisht. Ekskluzivisht e kanë uzurpu që kanë. A ja njeh kontributin? Po, çdo kontribut mirë që me bo, du të m'ja njoft. Kushdo që e ka bo. Po për shembull Rambujeja, është Po, jo, s'është Rambujeja uzurpim. Bili tha, me vetë ata që në kun Rambuje, tha i dilshin për para Ibrahim Rugovës, tha i thëshin nuk jeti që do të më vetë tash. Dil ke Rexhep Qoza dhe ke kë Pink Panteri. Apo kupton? Nësa ani, le, tha Si dhe ke. të qoftë- Leni, leni, tha dhe ke. Vetan ndër minutin, le, le, s'ka i dilshin. Tha leni, s'ka gole, le se s'ka gole. Apo kupton? I thësh, le se s'ka gole. Po the ke Rugova. E dim se roli ti kanë shumë unifikues në atë kohë. Lene se s'ka gole, po Rexhep Qosja, këta lypshin pas zgjedhje 60% kuvendit, sikur që tash që Filip ky majtisti Albin Kurti 60%, sa edhe këta në ku majtistat atëherë, me LBD, nuk o një farë partie e Rexhep Qosjes, LBD, i lypshin 60% kuvendit dhe qeverin për me bo, me njoft kuvendin që në bo zgjedhjet 1998. Ta LPK-ja.